Përderisa të gjithë kanë dalur për të pastruar ambientin nga mbeturinat, krerët e institucioneve u pyetën se kur do ta përdorin fshesën në institucione dhe kur pritet që të kthehet besimi në gjyqësor. Për pastrim në drejtësi foli edhe ministra Renata Deskoska, e cila i dha edhe fshesën kryetarit të Këshillit Gjyqësor. Ne me fshesën ndihmuam që të sillen ligjet, është një punë e mirë që ne e kemi kryer dhe për atë tani pritet që amortizimi real i fshesës të ndodhë në Këshillin e Gjyqësorit. Të miratohen ato ligje që ne i sollëm dhe kuvendi i votoi dhe të kthehet besimi tek qytetarët ndaj sundimit të së drejtës. E kryeprokurori Ljubomir Joveski njoftoi se për momentin kundër katër prokurorëve publik po zhvillohet procedurë disiplinore. Ai pohoi se mbështet procesin e pastrimit. Podržavam nekoj proces na prošistuvanje. E kam thënë edhe më herët se mbështes procesin e pastrimit, por për të kryer njëjtën nevojiten disa dispozita adekuate, ndryshime të ligjeve. Kurse në këtë moment në prokurorinë publike po zhvillohen katër procedura disiplinore kundër katër prokurorëve dhe sipas asaj mendoj se përgjegjësia ekziston, por sigurisht në të ardhmen duhet të bëhen të gjitha përpjekjet që përgjegjësia tek prokurorët publik të funksionojë. Kurse kur foli për bombat e reja të cilat po publikohen në së fundmi në një kanal të YouTube-it, Joveski tha se ato bomba prokuroria publike nuk i posedon.